ishin dy shokë dhe kishin një tub, kështu nga këta tipa që pinë bar. Ata që janë, kështu gjithë ditën i kanë bosh. Edhe kishin një tub. Ishte një si kallam, domethënë një tub. Pra një tub, një shkop me vrim brenda. Edhe kishin dhe një fije filispanje. Edhe i thot njëri i thot tjetrit. E gjen dot i thot si kalohet kjo fija nga këtu që të kaloj ke ana tjetër? Sepse kështu nuk po e kalonte dot ai, nuk e fuzim kështu, por nuk futet se mblidhet aty, kthehet mbrapsht, kupton fije. Edhe mblidhet nuk kalon nga ana tjetër, se ishte kaq i gjatë tubi. I thot ky, e di unë thot. Hë. Ja thot, marrim një karanxha, marrim karanxha në mo. E lidhim karanxhan, e fusim karanxhan këtu. Ecën karanxha ishte bilingona. Ecën karanxhaja, tak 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 tak. Edhe del karanxhaja nga vrima tjetër. Ua, edhe kaloi fija kështu. I thot ky, "Pritore, priti thot." Po sikur karanxhaja të mbesi në mes e të kthehet prapë mbrapsht. Edhe u mërzit ky. Bo, pastaj u kujtu. Po pse u mendjen tende ka karanxhaja? Ha, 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 ha.